Po takoni në edicionin e radhës të emisionit Analizë Dite. Edhe sonte padyshim që do diskutojmë për zhvillimet aktuale politike në vend, dialogun me Serbinë, çështjen e perspektivës evropiane dhe forcimin e subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës. Këto dhe çështje të tjera do t'i diskutojmë në vazhdim me të ftuarit tanë, profesorët e nderuar, profesor doktor Afrim Hoti, njohës i Zhvillimeve Politike, profesor mirëmbrëma dhe mirëserdhët. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Si dhe kemi edhe profesorin tjetër universitar Naser Pajaziti. Prof, mirëmbrëma dhe mirëserdhët. Atëherë emisionin po e fillojmë pra me procesin e dialogut që po zhvillohet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Si e shihni nga këndvështrimi juaj këtë fazë të bisedimeve? Mendoj po lëviz diçka pozitive apo do të vazhdoj kjo status quo në raportet Kosovë-Serbi? Valen, kam përshtypjen e përgjithshme që domethënë gjithë më afër po i ofrohemi një stadi që përshkruhet me terma kogja sensitiv, sepse tashmë u bën disa muaj, madje një kohë relativisht e gjatë që Bashkimi Evropian ka shpallur strategjinë e zgjerimit edhe me vendet e Ballkanit Perëndimor ku bën pjesë domosdoshmërisht edhe Kosova. Dhe nga kjo strategji përpos jashtë ka ndarur edhe obligimet për të dyja shtetet, pra për Kosovën dhe Serbinë, që të kryen detyrat të shtëpisë dhe si rrjedhoj të kenë në fund të ditës një marrëveshje e cila do të kishte karakter obligativ, marrëveshje e cila do të duheshte të paktën të dilte si produkt ose si rezultat i negocimit të dyja vendeve, dhe kur kemi parasysh faktin që pozicionet e të dyja vendeve vazhdojnë të mbeten diametralisht të kundërta, atëherë vërtet që edhe komplikohet natyra e negocimit, bëhet edhe më e vështirë arritja e marrëveshjes, por megjithatë besoj që ndoshta për shkak të interesit strategjik të dyja vendeve, për shkak të një turysnie të jashtëzakonshme ndërkombëtare, e cila në fakt këto ditë dhe javët e fundit po merr për masa shumë të fuqishme, mendoj që do të arrihet një marrëveshje përfundimtare që do të mbyll një kapitull të gjatë, një histori të gjatë në mes të dyja vendeve, të konfliktit dhe të pasigurisë, për t'ju dhënë drejtën jeshile, respektivisht për të filluar rrugën e integrimit të dyja vendeve në Bashkimin Evropian, që është edhe objektiv politik i këtyre dy vendeve. E kundërta, mendoj që bart me vete një lloj përqindje të vogël, sepse edhe Kosova dhe Serbia kanë kuptuar tashmë që status quo-ja nuk është as në interesin e tyre dhe nuk është as në interesin e Bashkimit Evropian. Për më shumë mendoj që kjo zatën edhe nuk ka kuptim të ndodhë në kontinentin e Evropës, saktësisht në gjithë këtë proces të integrimeve në për cilat po kalojnë vendet, prandaj unë jam shumë optimist që me gjithë vështirësitë do të kemi marrëveshje në fund të procesit. Profesor Naser, si shihni ju nga këndvështrimi juaj, ku jemi me këto proces dhe gjithë rrjedhën e dialogut që po zhvillohet ndërmjet të dyja vendeve, ndonse është një kohë gjatë që është duke zhvilluar ky proces, megjithatë kemi parasysh pra edhe situatën që ka qenë mbas lufte dhe procese tjera që kanë çuar deri tek dita e sotme. Unë besoj që çështja e dialogut me Serbinë është stërgjatur, ka kaluar vetë pothuajse 17 vjet mbarimit të luftës. Besoj edhe do të edhe opinioni ndan këtë mendim që kjo raportet me Serbinë, vendosja e një marrëdhënie të pranueshme, se nuk mund të thuhet marrëdhënie të mira, do të duhet të bëhej më herët. Me këtë zhagitje ka humbur, besoj, gjithë rajoni, po dhe Serbia dhe Kosova. Unë besoj që kësaj i ka ardhur fundi, megjithatë një rol të rëndësishëm ka faktori ndërkombëtar, sado që ne themi dialogu bëhet ndërmjet dy presidentëve, ata që ndojnë mbrapa, kësaj edhe më duket që veç ka finalizimi i marrëveshjes, e cila gjithsesi do të bëhet shpejt. Profesor Hoti, megjithatë Serbia po vazhdon me një diskurs destruktiv dhe me obstruksionet e saja në raport me Kosovën. A do thotë kjo që Beogradi nuk është edhe interesuar që të punojë drejt një relaksimi të raporteve me Kosovën? E thash në fjalën time pak më herët se deri me tani, domethënë gjithë procesin e dialogut e ka karakterizuar një lloj
një lloj pozicioni pothuajse i ngrirë të dyja palëve. Pozicione këto që kanë vazhdu të jenë diametralisht dhe janë interpretuar qoftë nga palët, po edhe nga aktorë të tjerë ose partnerë të tjerë mbështetës, duke mbajtur palët që të besojnë, duke besuar në mënyrë të vazhdueshme që në fund të gjithë këtij procesi sigurisht që do të kemi një lloj mbjetese të njëjtit respektivisht opsionit tjetër, dhe ajo që është evidente në rastin e Serbisë është fakti i një vazhdimësie të trendit të dikurshëm që ka pasur në bërthamën e vet refuzimin për ta njoftë Kosovën si shtet, refuzimin madje për të njoftur secilin element që do të implikonte qoftë në mënyrë direkte ose indirekte që është në pavarësi zatë sovranitetit. Në këtë drejtim edhe obstruksionet e fundit ose pengesat e fundit ose po mendoj të kohëve të fundit janë vazhdimësi e qëndrimit të vjetër së Serbisë, që sipas mendimit tim kanë një arsye kryesore. Dhe kjo arsye është rritja e pazarit ose e benefiteve përfundimtare që Serbia synon t'i arrijë. Dhe po ashtu më duhet patjetër ta them që ka shfrytzuar edhe në një lloj ose në një mënyrë pa aftësinë e autoriteteve të Kosovës për ta ndalë procesin ose eventualisht për të qenë më këmbgulës në përfitimet e Kosovës. Nëse kthehemi pak në retrospektiv tek viti 2013-14 në vazhdimsi, ne do të shohim që të dyja vendet kanë marrur për obligim ose kanë marrur mbi vetë obligimin që të mos pengojnë njëna tjetër në rrugën e integrimit, mos pengojnë njëna tjetër në rrugën e antarësimit të organizatat ndryshme ndërkombëtare, të kontribojnë çdo veprim i këtyre dy qeverive të jetë kontribut për ato që po njihet me termin normalizim ose që është formalizuar me këtë term, por produkti final i cilit asnjëherë nuk ka qenë i mundur. Veprimet e Serbisë kanë qenë saktësisht të kundërta, domethënë në vazhdimsi kemi pasur të bëjmë me pengesa të ndryshme, madje edhe me fushata të tëra, qofshin ato të sensibilizimit, qofshin të lobimit kundër pavarësisë Kosovës. Shihni tash këto veprime të fund ministrit jashtëm që të bëjnë manovra politike për të krijuar edhe një imazh ndryshe ndërkombëtar, duke paraqitur Kosovën, duke vazhduar të paraqitet Kosovën si rast të pazitur, i cili domosdoshmërisht duhet këtë vëmendjen për t'i dhënë statusin përfundimtar që sipas tyre nuk qenë i zgjedhur. Mendoj se këto kanë qenë lëshime që kemi bërë në vazhdimsi, sepse sa herë që kemi pasur veprime të tilla, mendoj se është dashur që të ndërpritet ose nëse jo të ndërpritet, atëherë të iniciohet në mënyrë imediate. Çfarëdo pengese që i është vu Kosovës në rrugën e vetë të integrimit dhe në rrugën e vetë të ecjes përpara. Këto nuk janë bërë, ndoshta pakës për shkak të turistnisë, dhe që këtu edhe këto po dalin të jenë jo krejtësisht të sakta, ndoshta pak edhe për jo seriozitetin e Bashkimit Evropian që ka shërbyer një lloj ndihmuesi ose një lloj fasilitatori, por jo ndërmjetës tipik që ndërmjetëson në negociatat e mes të dy shteteve, dhe që kjo zbehtësi ose ky qëndrimi i Bashkimit Evropian fatkeqësisht tash po shfaqet edhe me këto problematikat me të cilat po përballet Kosova në kohën e pritur për të liberalizuar vizat e tjera, gjë që vërtet po e bën Kosovën sui generis ose rast të veçantë me Bashkimin Evropian, sui generis në të drejtën ndërkombëtare dhe sui generis po ashtu në raport me Republikën e Serbisë. Profesor Nasser, mbasimi tek çështja e dialogut edhe përpjekjet për arritjen e një marrëveshje përfundimtare, duke qartë që tani edhe vënia në takse shtesë prej 10% nga ana e qeverisë së Kosovës të ketë ndikuar pak a shumë në këtë proces i dëshmitar edhe të takimit fundit që u zhvillua në Bruksel ndërmjet presidentit Thaçi dhe atij të Serbisë Vučić, nuk pa diçka rezultate konkrete. A mund dikoj nëse veprohet me këto vendime qoftë nga ana e Kosovës, qoftë nga ana e Serbisë që të vije deri tek po mendoj ndërprerja këtij procesi të dialogut? Po, me sa shihet, Serbia si gjithmonë bën pengesa, domethënë në forma të ndryshme. Ato janë shfaqur qoftë me arrestimin e figurave, pengesën e lëvizjes lirë, domethënë të kufirit, kur bashkëdhetarët e njës tjerë kanë kaluar në territorin e Serbisë, gjithmonë ka pasur përndjekje, keq trajtime. Mandej lëvizja e lirë domethënë ka qenë pengesë
që ka shkaktuar Serbia, ndërsa kundërta nuk ka ndodhur, sa i përket mallrave serbe, përpos vetëdijës që duhet të kemi ne ndaj një shteti që kemi pasur luftë, të thuhet ajo fjala popullore, ende varret pa terror, nuk janë terror, ne të kemi një vetëdijë, do të t'i japim përparësi produkteve tona, sa kemi mundësi, edhe në vendet më të civilizuar i kushton rëndësi këtij fakti. Ndërsa vendosja e taksës për 10% kuptohet që është e mirë së ardhur për neve, por nuk di ne sa kemi fuqi ta mbajmë ato, sepse gjithmonë kemi trusni për faktorit huaj, ku di unë për lëvizjes të mallrave etj. Do të thotë a jemi na ata që mbajmë, se jo vetëm 10%, por duhet reciprocitet. Atë që e bën Serbia për neve edhe ne t'ja bëjmë asaj. Mandej besoj që këto janë një lloj presioni i vogël, mund të thuhet që dialogosët të ecë përpara. Pra ne në reciprociteti duhet të jetë edhe në raport me marrëdhëniet, qoftë me Preshevën, ne do duhet që nga fillimi i bisedimeve të kërkojmë nga faktori ndërkombëtar, të qesim kushte Serbisë. Atë që u japëm serbëve në Kosovë, atë e kërkojmë për shqiptarët që janë në Serbi. Atë sjellje që bën Serbia për Kosovës kundrejt njerëzve, lëvizjes të lirë etj. Mallrave të Kosovës, edhe në krejt në rregull, nuk ka asnjë gjë të keqe këtu. Megjithatë, gjithmonë Kosova në këtë mes ka pas trusnima tepër nga faktorin ndërkombëtar së Serbia. Për të favorizuar Serbian. Pikërisht këtu deshta të ndërlidhen pse zoti Hoti çdo herë kur Kosova vën një kusht për shkak që Serbia nuk i zbaton marrëveshjet, i pengon thjesht ato, nuk synon që të vijë deri tek normalizimi i raporteve, gjithmonë ka një trusni ndërkombëtare, e tha dhe profesori Naser, kurse kundërta nga ana e Serbisë çdo herë favorizohet nga ana e faktorit ndërkombëtar. Mos ndërpres, po këto po ndëlidhje edhe me takimin që pat Vučić në Paris me kancelaren Merkel, edhe pas takimit ka deklaruar Vučić që ka qenë temë diskutimit çështja e kësaj takse, duke konsideruar si vendim që mund ta thellojë problemi edhe më tej. Mendoj që nëse flasim parimisht, normalisht nuk do duhet kishte asnjë lloj dallueshmërie në mes të shteteve, pavarësisht sa ato janë të vogla ose të mëdha, sa kanë fuqi ose nuk kanë fuqi, sa janë ose kanë kapacitete diplomatike, sa nuk kanë. Megjithatë, ne duhet të pranojmë faktin e vështirësive dhe problemeve me të cilat Kosova përballet në komunikimin e saj ndërkombëtar. Duhet po ashtu të mos harrojmë faktin e një kontestimi juridik ndërkombëtar që në vazhdimsi përcjell Republikën e Kosovës, dhe një lloj varësie, qoftë direkte, qoftë indirekte, madje edhe me një prezencë të theksuar ndërkombëtare që ka ndikim ose influencë shumë të madhe në procesin e vendimarrjes në Kosovë. Në këtë drejtim mendoj që normalisht që çfarëdo vendimi që marrin institucionet e Kosovës është pothuajse në lup, në vëzhgim të faktorit ndërkombëtar, gjatë që kemi një situatë tjetër sa herë flitet ose kur të kemë bëj me Republikën e Serbisë. Kjo është pa edhe në të kaluar në marrje vendimeve, shihet edhe sot, dhe normalisht ajo që ka qenë evident, pothuajse historikisht ka qenë fakti një lloj pozicioni të butë të vendimarrësve kosovarë në raport me bashkësinë ndërkombëtare, gjatë që mund të kuptohet deri në një mas të caktuar, por ajo që vërtet nuk mund të kuptohet është mungesa e ngritjes së zanit në raste të caktuara kur janë bërë shkelje eklatante, kur janë vu pengesa serioze dhe janë kontestuar në mënyrë shumë serioze arritjet e Kosovës, madje në shumë të rasteve dhe duke shkelur mbi vetë premtimet dhe mbi vetë dispozitat e marrëveshjeve që janë arritur për Kosovën. E thash edhe më herët, këto kanë qenë dhe mbeten lëshimet të diplomacisë së Kosovës, të cilat vërtet kanë pasur mundësi që të materializohen dhe të përfitohet jashtëzakonisht shumë nga këto veprime të Serbisë. Profesor Naser, mbase potencoj profesori afrim çështjen e lobit serb, i cili vazhdimisht është angazhuar në mënyrë intensive që
kundërshtoj pra përpjekjet e Kosovës dhe gjitha përpjekjet e partnerëve ndërkombëtar për njohje të reja, për antarësim në organizata ndërkombëtare, veçmas tani tek Interpoli. Po, vazhdimisht Serbia ka bërë përpjekje që të pengojë ecjen përpara të Kosovës, por edhe jo rastisht thuhet ndër popull që Serbia i ka humbur betejat e humbura, i ka shndruar në fitore pikërisht në saj të bisedimeve, të dialogut, të këtyre lobimeve, pra ajo ka një lob të fuqishëm, shumë të organizuar dhe shumë edhe të paguar që ta pengojë, domethënë ecën përpara të Kosovës, edhe kuptohet e shfrytëzon me mjaft mjeshtri gabimet tona, lëshimet dhe papjukurin tonë, për të mos thonë ignorancën në diplomacinë kosovare. Pra, ne shpesh kemi parë edhe shumë raste kur diplomacia kosovare e qalon në këtë pikë. Pra, ato pengesa tona zbrasit që ka Kosova, domethënë në diplomaci me mjaft mjeshtri shfrytëzon Serbia. Plus asaj këtë parasysh se ka një tradit, në aspektin diplomatik ka lidhje miqësore, ka pasur ambasada gjithandej botës, shumë të organizuar dhe të sofistikuar, të cilat është vështirë të luftojmë me gjithë ata, për të mos thënë edhe pak është bërë përpjekje që këto të pengohen. Duhet të shfrytëzojmë të gjitha mekanizmat, të jenë njerëz ekspert të caktuar, të fushave që njohin problemet, që kanë autoritet dhe që të depërtohet sa më shumë kur nuk është mjaftueshëm. Dhe shtetet më të zhvilluara të botës, më të përparuar, kanë ndikimin e tyre, jo vetëm në këtë rast politik, por edhe ekonomik, edhe kulturor, qoftë nëpërmjet shoqatave të tjera, por ne kemi çështjen e ekzistencës. Pra nuk mund të bëjmë ne një neglizhencë, të jemi neglizhent ndaj një fushate shumë të egër që bën Serbia ndaj nesh. Jo vetëm tash, për vitin 90-ta, diku më sa më kujtohet vitin 94-95, diku të 30 milion ka shpenzuar vetëm për Kosovën bërë. A në kupton kjo që ne si institucione si Kosovë kemi një lloj komoditeti në këtë drejtim? Po, ne kemi krijuar një lloj komoditeti në mënyrë edhe duke thënë që jemi duke punuar, jemi duke ecur përpara të tjera, por në fakt ka ngecë të dukshme. Nuk i kemi shfrytzuar sa duhet këto mekanizma. Në vijim të asaj që ta profesor Naseri sigurisht, unë kam përshtypjen sikur është krijuar një lloj varësie tek institucionet e Kosovës, dhe këto po them jo tek vetëm këto aktuale, por në vazhdimsi, një varësi e cila në brendi ose në bërthamën e vet ka qëllimin që dikush tjetër duhet të kryej punët për Kosovën, dhe ne mjafton që vetëm të kemi rolin e viktimës. Mendoj që në veçanti pas shpalljes së pavarësisë së vendit, situata dhe rrethanat kanë ndryshuar në mënyrë thelbësore. Rrënjësisht dhe ky ndryshim i rrethanave normalisht do duhet me u pasu nga veprime konkrete tek institucion në secilin rast, sado që ai do të ishte i vogël. Ne kemi qenë dëshmitar pothuajse në vazhdimsi, kur kemi pasur eksese të vogla, shumë minore, politike në Kosovë, për të cilat Republika e Serbisë ka marrë iniciativa shumë të fuqishme diplomatike, madje shpesh herë edhe duke aktivizuar edhe Këshillin e Sigurimit të Organizatës Kombeve të Bashkuara, madje në ato raste kur është humbur, domethënë një jetë, për një vrasje të thjeshtë ose çfarëdo veprimi të tillë. Kto kanë qenë pra praktika diplomatike që kanë sensibilizuar ose të paktën kanë mbajtur një lloj mjegulle, kanë mbajtur argumente në mënyrë aktive, argumente negative, po mendoj në mënyrë aktive që në Kosovë situatën e kemi kaotike dhe përkundër ekzistencës ose veprimit të Komitetit Ndërkombëtar atje nuk po mbrihen ato qëllimet për të cilat është dërguar, domethënë janë dërguar këto misione. Pas shpalljes pavarësisë mendoj sikur kemi qaluar në këtë drejtim, kemi vazhduar me atë avazhin që ne vetëm duhet të mbajmë pozitat kurse detyrat tjera do t'i kryej Komiteti Ndërkombëtar, dhe kjo zatën na ka sjellur në një situatë jo të favorshme, nuk e kemi marrë përfitimet të cilat është dashur të merren. Shihni tash gjithë këtë proces negociator i cili vërtet ka filluar si proces teknik, por që po përfundon me natyrë thelbësisht politike, pothuajse gjatë gjithë procesit është përfituar shumë pak, për të mos thënë fare,
sepse jemi mjaftuar me përfitime anësore, me çështje të pjesëmarrjeve rajonale tjera, me fusnotën, me çështje krejtësisht sekondare, gjithmonë me shpresën që pas kësaj marrëveshje ose pas këtij stadi do të vijë diçka shumë më e mirë, shumë më e fuqishme. Kosova do të hapëroj ka Bashkimi Evropian në rrugën e vet të integrimit, gjë që po shihet që vërtet të gjitha shtetet tjera kanë ecë stad pas stadi, kurse Kosova ka mbetur në stadin ku edhe ka qenë atje, me një lloj marrëveshje të stabilizim asociimit të nënshkruar, pa liberalizim të vizave, tashmë edhe me kushte të plotësuar, por me problematika dhe me pengesa të cilat janë të panjohura deri më tani në procesin e integrimit. Do të flasim edhe gjatë këtij debati mendoj edhe për çështjen e liberalizimit dhe gjithë ato aspektet politike që tani po ndikojnë këtë proces. Kalojmë tani tek takimi që u mbajt gjatë këtij vikendin në Paris në kuadër të forumit të paqes dhe të shënimit të 100 vjetorit të arritjes së pushimit që çoi deri përfundimi i luftës së parë botërore. Pam që aty ishin në mesin e mbi 60 burgshtetasve të ndryshëm të botës, ishte edhe presidenti i Kosovës, zhvilloi takime edhe me presidentin Donald Trump, me kancelaren Merkel, me presidentin Macron, po ajo çka u veçua që ishte më e rëndësishme ishte takimi që zhvilloi me presidentin rus Vladimir Putin. Në këtë rafsha konsideroni që po ndryshon qëndrimi i Rusisë ndaj Kosovës apo më tepër është politikë që e bëjnë vendet apo fuqitë e mëdha të botës? Unë punën e parë ose vërejtjen e parë që do ta bëjmë këtë pikë është që organizimi ishte i perfeksionuar, ashtu siç vërtet din një shtet me traditë diplomatike dhe protokollare siç është Franca. Dhe pa hyrë në detajet, sepse nuk I di detajet të organizimit protokollar të këtij evenimenti, mendoj që Kosovës I është dhënë vendi dhe pozita e merituar, madje ndoshta edhe privilegjuar në farë forme, sepse shefi I shtetit ka qenë në mes në gjithë atyre burgshtetasve I padalluar absolutisht, me një vend të posaçëm, I cili si duket normalisht siç edhe pritet të ndodhë në evenimente të tilla, në margjina të këtij tubimi, shfrytëzojnë rastin të takoj burgshtetas Pse gjithë ky privilegj, mendoj profesor Hoti, sepse liderët e tjerë të rajonit I pam në anën tjetër, ne ishim prezent Paris, po presidentët e rajonit ishin përballë pjesës ku ishte zoti Thaçi, Donald Trump, kancelaria Merkel dhe presidenti rus Putin. Unë nuk, edhe herë po them, nuk kam detaje, nuk e di se si ka funksionuar protokolli francez, por mendoj që vërtet pozita shefit të shtetit të Republikës Kosovës ka qenë e privilegjuar dhe kjo vërtet është diçka që duhet të përshëndetet një respekt I jashtëzakonshëm aq më parë kur vjen nga një vend me aq traditë dhe me aq ndikim si Republika e Francës. Në margjinat të këtij takimi dolën edhe takime të shumta të shefit të shtetit me burgshtetas të tjerë dhe autoritetet të tjera, në mes të cilëve vërtet ishte për të përshëndetur takimi me presidentin rus, Vladimir Putin, takime, ose që deri të paktën deri më tani si takimi I tillë ka qenë pothuajse I pamundur. Kjo në asnjë mënyrë nuk do të thotë që kemi sinjale të qëndrimit ose eventualisht të ndryshimit të pozitës së Federatës Ruse, sepse gjatë takimit si duket u tha në mënyrë tekstuale që do të thënë ai qëndrimi që pothuajse edhe ishte I njohur, që Rusia do të mbështesë dhe do të njohë çfarë do marrëveshje që mbërrin Republika e Kosovës dhe Republika e Serbisë. Megjithatë, mendoj që është veprim që duhet të përshëndetet. Këtu deshta ndërlidhem sepse s'ka ndodhur asnjëherë që të vijë deri tek një takim I tillë, pavarësisht që ka pas gjastë që takohen edhe në New York, në Washington edhe në forume tjera, por ky ishte një rast I veçantë. Sigurisht ne kemi pasur raste kur diplomacia ruse madje ka kërkuar që të largohet delegacioni I Kosovës. Që madje mos përdoret edhe infrastruktura e Organizatës së Kombeve të Bashkuara për Kosovën, sepse ne nuk jemi shtet sovran dhe si tillë nuk kemi të drejtët që të bëjmë veprime të tilla. Dhe takimi I presidentit Thaçi me presidentin Putin mendoj që është vërtet një hap përpara, një thyrje e akullit ose eventualisht një lloj thyrje e barrierave të deri tanishme që
janë paraqitur në komunitetin e brendshëm, po dhe ato ndërkombëtar që një takim i mundshëm në mes të Kosovës dhe të Rusisë nuk shihet diku në horizont. Dhe kjo vetë se shton atë bindjen e përgjithshme që si duket kemi ofrim të akterëve të fuqishëm ndërkombëtar, përfshi këtu edhe Federatën Ruse, e cila deshëm ose s'deshëm ne është faktor përcaktues, është faktor determinant, madje ka qenë edhe në të kaluar në gjithë procesin e negocimit për statusin e Kosovës, që të mbështeten të dyja palët në mënyrë që të dyja palët të mrrini marrëveshje që do të ishte e pranueshme në radhë të parë për palët, po në radhë të dytë mbi të gjitha do duhet të ishte e pranueshme për perëndimin, i cili edhe deklarativisht është shprehur që marrëveshja Serbi-Kosovë nuk do të duhet kënaqëse vetëm interesat të tyre, por do të jetë e pranueshme vetëm në ato raste kur është e pranueshme për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, si konkluzion, mendoj që nuk kemi ndryshim të pozicionit të Federatës Ruse, por megjithatë mund ta llogarisim ose ta njohim si një lloj ecje përpara, si një lloj thyerje e akullit që edhe me autoritetet ruse të komunikohet në mënyrë direkte. Profesor Nasser, pati shumë reagime në Serbi sa i përket këtij takimi që zhvillua mes presidentit Thaçi dhe atij rus Vladimir Putin. Konsideroj që është një lloj presioni tani politik ndaj Serbisë që parafrohen rreth këtij procesi të dialogut që po zhvillohet mes të dyja vendeve, potencial edhe profesor Holti po u tha dhe pas takimit që u zhvillua mes të dy presidentëve që edhe presidenti rus ka thënë që do të pajtohemi me secilën marrëveshje që pajtohen në fakt Kosova dhe Serbia. Unë mendoj që trajtimi që është bërë presidentit Kosovës në Francë ishte me të vërtetë për të përshëndetur. Kuptohet kjo ishte për Serbinë diçka jo e mirë, edhe i pa me reagimet e tjera. Ai trajtim që është bërë presidenti nuk ka qenë i rastishëm, sepse Franca nuk bën në një protokoll të tjera gjëra rasti, aq më tepër te një presidenti pritja e tjera. Po kjo nuk mund të thuhet që takimi me presidentin rus Kosova shkon drejt njohjes, por është një lëvizje e vogël e cila megjithatë është vërejtur që ka përparime dhe sistema dhe më herët i ka ardhur fundi edhe dialogut. Se më herët ne e dim që edhe nivelet më të ulta nuk kanë pasur komunikim Rusisë me Kosovën. Kemi parë rastin e ministrit punët jashtme Hoxhaj, si ka ndonë në Kombët e Bashkuara. Pra, nuk është krejt e vogël edhe krejt e rastishme takimi me presidentin rus, që nuk mund të themi që do të është takuar një se takimet bën të shumë, por është një sinjal i vogël që megjithatë edhe trajtimi që është bërë Thaçit në presidentin e Kosovës është për të përshëndetur edhe është meritor në vërtet. Unë nuk e kam pritur këtë takim. Ky takim profesor Nasser u komentua në mënyra të ndryshme edhe në Kosovë nga subjektet politike, qoftë ato në pushtet edhe ato në opozit. Unë mendoj që mund të thoni negative? Pati verzione ndryshme. Nuk ka asgjë në dialog, në bisedime, në takime, nuk ka asgjë të keqe. Fundit Rusia është shtet shumë i fuqishëm edhe po ashtu pa na njohur Rusia për pranu ne nuk mund të jemi antar të Kombëve të Bashkuar. Aty mund të vendos vetën e tjera. 5 antar të Këshillit të Sigurimit pa pëlqimin e tyre ose edhe abstenimin nuk mund të bëhemi antar të Kombëve të Bashkuara dhe ne nuk duhet të fërgohemi dialog. Është mirë, asgjë nuk ka negative këtu. Takimi, domethënë këto duhet të intensifikohen edhe me tjera lider, po do të ishte mirë. Po gjithsesi me Rusinë që nuk ka asgjë të keqe. Unë valon nëse më lejohet në vazhdim të asaj që profesor Dite theksoi, të gjitha deklarimet e partive politike duhet të shihen në dritën e politikbërjes dhe të intencave ose qëllimeve që të ndikojnë tek votuesit normalisht, është qëllim themelor i partisë politike. Po vetëm ky është interes shtetënor mendoj. Megjithatë në rastin e takimit të presidentit Thaçi Putin, mendoj që flasim për agenda të tjera, agenda shumë të fuqishme ndërkombëtare. Madje nuk flasim për raste të izoluara, por përkundrazi flasim për raste ku takohen burgshtetas në evenimentet më të mëdha që njeh bota. Fundit takimi Thaçi Putin ka ndodhur hiç më pak se sa në Paris të Francës, në mesin në një takim ku kanë marrë pjesë të paktën 60 burgshtetas, domethënë nga gjithandaj globi.
Dhe vërtet, deshëm ose s'deshëm, ne dim opinionin tonë dhe opcionin tonë, alternativat tona politike për qenë këjsisht në frym dhe në dritë me aleatët tonë strategjik. Mendoj që takimet e tilla janë të mirë së ardhura dhe do të kontribojnë që të gjendet ai konsenzusi për cilat po kërkohet tash e sa kohë, të gjendet një verdikt i cili do të kishte mbështetje ndërkombëtare, madje edhe të atyre vendeve të cilat nuk kanë mbështetje ose nuk gëzojnë ku me di se çfarë simpatie për Kosovën. Në retrospektiv, nëse shohim nga pozicioni tjetër, atëherë do duhet të ishte shqetësues fakti i takimit eventual të presidentit Vučić me zotin Trump, me presidentin Trump, ose me kancelaren Merkel dhe me burgshtetas të tjerë, kryeministën e Britanisë Madhe, Recep Tayyip Erdogan nga Turqia etj. Sepse ne do t'i konsiderojmë se ata janë aleat tonë tradicional dhe presidenti serb nuk duhet të takohet. Por ne kemi përkundrazi një fushat të jashtëzakonshme të leadershipit serb për të trokitur në këto dyert, për të provuar me marrë mbështetjen, për të provuar me ndru çasjen ato që ministri i jashtëm serb në vazhdimsi po thotë që administrata amerikane me ardhin e presidentit Trump ka ndryshuar qendrim për Serbinë, sepse ndryshimi eventual i qendrimit për Serbinë do të paraqiste fitore të jashtëzakonshme për diplomacinë serbe, gjë që do duhet të ishte objektiv edhe për neve, që ti dëshmojmë edhe presidentit Putin, po edhe kujt do tjetër që ka rezerva për pavarësinë e Kosovës, që projekti i pavarësisë së vendit tonë është projekt që është në pajtueshmëri me vlerat universale, është në pajtueshmëri tërësisht me parimet demokratike, nuk cenon asnjë lloj të drejtë të asnjë komuniteti, madje edhe nuk ka pretendime për shtetet fqinje, dhe si i tillë duhet të pranohet, duhet të përshëndetet dhe eventualisht duhet të mbështetet. Mendoj se kjo vërtet është diçka që duhet të përshëndetet dhe të shtyhet mundësisht edhe matutje përpara. Përgjithësi, profesor Roti, apo ndryshon perceptimin ndërkombëtar për Kosovën? Tash i deshëm ose s'deshëm nëse ato që përcolla unë dje, do të thënë ishte një lloj peizazhi pak më ndryshe për Kosovën, sepse pothuajse gjithë bota në kohën e tanishme, në kushtet të tashme të globalizmit dhe të teknikës e teknologjisë brenda ditës përshon informacione gjithë andej globit, dhe takimi presidentit Tashi me presidentin Putin bani jehun ndërkombëtar, ndonë se kjo nuk do të thotë që po ndryshohet percepcioni, nuk po ndryshohet qëndrimi, por të paktën janë shkëndijat e para që neve po ecim ka një zgjidhje ose ka një përfundim që duhet dhe që me shpresë do të ketë mbështetje të të gjithë aktorëve. Se nëse vërtet do të ndodhë kjo ose nuk do të ndodhë, kjo sigurisht mbetet shihet në javët dhe muajt në vijim. Po bisedojmë tani edhe për një çështje tjetër tepër më rëndësishme që është shqetësim për vetë shtetin, po pikë parë për qytetarët e Republikës së Kosovës, pra është çështja e liberalizimit të vizave, e cila vazhdon ende të paraqitet si problem dhe nuk po jipen profesor Naser sinjale pozitive që në një afat shumë shkurt të dalim nga ky izolim. Si e sheni ju, profesor, mendojmë dhjetor tash pritet tjetë edhe takimi i radhës i Këshillit të Ministrave. Pritni që të jemi në Dite apo të caktohet paktën një datë kur veç do të filloj ky proces i liberalizimit? Unë besoj që çështja e liberalizimit të viza është e stërgjatur. Është vërtet fakti që edhe ne nuk kemi lëvizur shumë drejt kërkesës sundimit ligjit e kërkesave të tjera që ka bashkia ndërkombëtare, këtë rast Bashkimi Evropian, për liberalizimin e viza, por nuk është e drejtë që të izolohet një popullat, mund të thëmë 100 milion shë disa, sepse ata pleqe fëmijë nuk lëvizin, një numër shumë i madhe jonë për jashta, në më në 300.000 vetë të izolohen në tërë Evropën, nuk është shumë e drejtë. Do të Evropa në këtë pikë nuk është sa duhet e drejtë ndaj shqiptarëve. Edhe fundja, kjo vetëm mund të sjellë pa kënaqësi, mund të sjellë revolta të tjera pas pritjeve të gjata kur ne kemi pritur që mbas atyre kushteve që ishte demarkacioni e të tjera që do të bëhet kjo. Nuk është e drejtë nga faktore ndërkombëtare. Ne kështu deshta të ndërlidhem sepse janë përdorur standardet shumë fishta sa i përket Kosovës në raport me vendet e tjera, fani që kanë fituar këtë status liberalizimit. Shembull Ukrainën e kemi. Po, nuk është e drejtë.
Ka këtu edhe faktorë historike dhe faktorët e tjera kulturë që lidhen që janë tash nuk mund t'i cekim këtu. Edhe nuk, por ka edhe shumë faktorë të cilat që ndoshta për arsye këto tjera është politizuar tema se është politizuar. Lidhen edhe me të tjera, lidhen edhe me radikalizimin e me domethënë me disa faktorë që janë domethënë mund të them që janë periferike, nuk janë real ata që domethënë të izolohet populata e Kosovës. Kuptohet, edhe ne vetën e kemi bërë, domethënë nuk është se kemi punë të këtjellë të na mirë. Shoqëria kosovare duhet të ecë më hapë më të shpejt, edhe nuk duhet ta shikojmë ne shpëtimin vetëm të tjerët. Duhet të krijojmë vendet e punës, duhet të krijojmë atmosferë të jetueshme në Kosovë, të rritë mos të shohin gjithë rinia vetëm derën e perëndimit, sepse është një gabim. Dhe e dyta, po dhe të bëhet liberalizimi, ata që nuk kanë mundësi të shkojnë për një katunin tjetër, ose të vinë në Prishtinë, nuk mund të udhtojnë jashtë vendit. Pra, duhet të krijohet kushte qytetarëve të Kosovës rinisë që kemi një rinisë shkëlqyeshme, sepse dera e madhe është për të shkuar për të e vogël për të kthyer. Ne nëse shkojmë me këto, vetëm duke parë perëndimin është shumë gabim kjo. Po për këto ka faj politika kosovare. Për domethënë zhvillimi i ekonomisë, përparimi, pra të shihet një perspektivë, të shihen edhe ana e bardhë e Kosovës edhe jetës këtu. Profesor Akonzela, që është një zbeje e atij optimizmi që ishin pak më parë tek qytetarët se përket procesit të liberalizimit viza? Unë mendoj që sa herë që flasim për procesin e liberalizimit viza, flasim për një maraton politike, po dhe diplomatike që ka kalu Kosova bashkë me Bashkimin Evropian këto vitet e fundit. Dhe mendoj që vërtet ky proces liberalizimit të vizave për Kosovën tash po merr për masa të një vendimi të çuditshëm, sepse praktika deri tashme me Bashkimin Evropian sa i përket liberalizimit nuk njeh ndoj rast të tillë që përdoren standardet të dyfishta ose përdoren taktika krejtësisht të panjohura për një vend, sepse vendet të tjera, përfshi këto të Ballkanit, e Bullgaria, Rumania veç ka tashmë gati 20 vite që kanë pasur këtë drejtë, për Kosovën po bëhet të pakuptimta. Këtu unë nuk kam asnjë dilemë që kosovarëve po u hyhet në hak në vazhdimsi duke u mohuar një të drejtë fundamentale, një të drejtë themelore për të lëvizur lirshëm, saktësisht atë të drejtë që kanë evropianët për të lëvizur në vendet të tjera. Shqetësimet e qeverive të caktuara të shteteve anëtare janë deri diku të kuptueshme. Ashtu si janë shqetësimet të qeverive të tjera, për shembull qeverisë kanadeze dhe qeverisë amerikane ose të Zelandës së Re, Australisë për lëvizjen e kosovarëve nëpër ato vende. Prandaj mendoj se vërtet janë të pakuptimta, aq më parë kur tashmë kemi edhe një vlerësim ose një raport pozitiv i draftuar dhe i miratuar nga vetë institucionet e Bashkimit Evropian. Ne kemi raportin e vizave, raportin e Komisionit Evropian të miratuar, madje të miratuar nga Parlamenti Evropian, i cili vënë pas që Kosova ka plotësuar të gjitha kriteret dhe qytetarët e Kosovës meritojnë lëvizjen e lirë. Vënia e kushteve ose krijimi i situatave të reja është vërtet e pakuptimta. Tashi a duhet të jemi edhe pak vetë kritik? Mendoj që duhet të jemi sa herë që provojmë që të jemi të balancuar. Dhe në këtë drejtim mendoj që edhe ne kemi dështimet tona, kemi neglizhencën tonë. Unë kohë më parë kam thënë saktësisht në këtë studio, prandaj nuk po mendoj që është tepër të thuhet edhe një herë që në kohën e liberalizimit ose në muajt e fundit ku Kosova pret liberalizimin, ne nuk kemi arritur që të performojmë një qeverisje të konsoliduar në sektorin e punëve të brendshme, po zëm, sepse tash vendimi final duhet merret nga ministrat e brendshëm të Këshillit Ministrave. Do të thënë që kryesisht janë zyrtar policor, janë autoritetet që merren me këtë çështje. Ne vetëm brenda vitit të fundit në qeverisin aktuale kemi ndryshuar 3 ministrat brendshëm. Gjatë që në fakt ka shtu mos serioziteti sigurisht ka shtu zbehjen, ka shtu dilemat tek disa vende të cilat nuk e shohin Prishtinën si qendër të politikë bërjes në Evropë, ashtu si shihet mbase nga disa politikanë në Kosovë. Dhe këto dilema aq u bën këtyre qeverive që të vazhdojnë edhe matutje të i trasojnë, të i mbajnë të pozicionuara dhe madje deri në nivelin që të mos votojnë fare
për liberalizim. Prandaj në këtë pikë, domethënë kemi edhe ne pjesën tonë të përgjegjësisë ose të fajit, sido që tjetë, mendoj që është momenti i fundit, moment i vonuar që kosovarëve tu njihet e drejta për të lëvizur lirshëm, sepse nëse vërtet nuk ndodh liberalizimi në fund të vitit, e madje hajde themi edhe në muajt e parë të vitit në vijim, mendoj që lidershipi i Kosovës duhet të jetë në pozicion të tillë që të heqë dorën nga çfarëdo përgjegjësie dhe zgjidhjen ta lënë në duart të qytetarëve tanë. Në bazë të një kalkulimi që kemi bërë edhe me disa mysafirë këtu që kanë qenë në studio profesor dhe bashkërisht edhe me lidhjen live që kishim nga Brukseli me kolegen Gjeraqina Tuhina, shikum një lloj analize që para qershorit nuk ka ndonjë sinjal që mund të ketë lëvizje, të marrë parasysh që nëse s'kemi rënë ditën gjatë mbledhjes së Këshillit të Sigurimit, në janar pastaj do të fillojnë zgjedhjet, kështu që do të ketë shtyrje pas shtyrje. Jo, ideja është ne nuk e kemi ende të qartë krejtësisht që çështja e miratimit të raportit për lëvizjen e lirë do të jetë në agjendë të mbledhjes së dhjetorit. Nëse ky do të ishte rasti, atëherë mendoj që do të jetë edhe një rast i dytë, domethënë në fillim të vitit të ardhshëm, saktësisht pak para se të përfundojmë mbledhja e fundit para hyrjes së institucioneve të BE-s në zgjedhje, sepse institucionet e Bashkimit Evropian tërësisht dhe institucionet e saj hyn në zgjedhje në maj të vitit 2019. Dhe nëse eventualisht do të merresh te vendimi në këtë mbledhje, në mbledhjen e dhjetorit ose në mbledhjen e prillit, është si shans e vetme që Kosova nëse jo në dhjetor të paktën në muajt e parë të vitit në vijim të ketë liberalizimin. Në të kundërtën besoj që rrezikojmë tërë vitin 2019, që sigurisht shkojmë tek viti 2020 që do të ishte fatale. Megjithatë unë po insistoj prapë që çështja e liberalizimit, madje duke i përdorur edhe këto margjina të këtyre takimeve të niveleve të larta, duhet të bëhet shtytje, duhet të bëhet lobim për të vënë në agjendë, sepse kemi dokumente të hartuar dhe të miratuar nga BE, ato të cilat duhet vetëm të miratohen nga një instancë ose hallë të fundit të vendimarrjes për të marrë liberalizimin, sepse vërtet kjo çështje paradoksalisht është rrëzatur dhe qytetarëve tanë vërtet u është hyrë në hak. Profesor Nasser, tërë kjo neglizhim, tërë kjo ngecje dhe hezitim për të pranuar këtë proces, a konsideroni që nëse vazhdohet kështu, kjo mund ndikojë edhe në stabilitetin politik, por edhe të sigurisë në Kosovë? Po, nuk diskutohet. Stërgjatja e lëvizjes së lirë të qytetarëve është një diçka që i revolton qytetarët dhe kanë të drejtë. Pritje pakufishëm, ne edhe tash kur jemi duke biseduar, ajo thuhet në janar jo qershor, nuk ka një datë, atë po të jetë për shembull data thuhet edhe qershor të më gjysmës së vitit, ne edhe ato nuk e dim nëse mund të bëhet apo nuk mund të bëhet, por mund të bëhet të krijohet një lloj kaosi, një lloj pasigurie, dyshimi, edhe të bëhet një destabilizim kështu i situatës, që ashtu gjendja është edhe brisht, ka zhgënjime të mëdha. Pas jemi tani minutat e fundit, profesor Hoti, edhe një çështje po diskutojmë. Për fund, këto ditë po flitet shumë për mundësinë e zgjedhjeve të jashtëzakonshme, marr parasysh kërcënimet e listës serbe për daljen nga institucionet e Kosovës, si shaj revolte ndaj taksës 10% që është vu mallra nga Serbia. Konsideroni që mund të shkojmë deri në zgjedhje të jashtëzakonshme? Unë mendoj që në kuptimin matematik dhe numerik është e mundur për faktin që qeverisja aktuale ka qenë pothuajse në atë vijën e kuqe të funksionimit dhe kjo është përcjell pothuajse gjatë gjithë qeverisjes ku proceset të ndryshme të vendimarrjes në legislativin e Kosovës kanë qenë shpesh peng e pjesëmarrjes së 1 ose 2 deputeti. Megjithatë nisur nga pjekuria politike, mendoj që nuk do të shkojmë ka ky proces ose ka këto zhvillime, aq më parë kur në sfond ose në tryezë tashmë është karta e kushtozimeve, një diskurs politik i udhëhequr nga lista serbe, saktësisht për një vendim i cili është dashur të merret shumë kohë më përpara, jo vetëm për 10%, por edhe për shumë veprime të tjera që kanë përshu politikën e Kosovës. Në këtë drejtim mendoj që partitë politike të Kosovës do duhej të ishin krejtësisht të unifikuara, sepse fundit çështja 10%, po dhe çështja e të drejtave të shqiptarëve jashtë territorit të Kosovës. Dhe çështje të tjera
me rëndësi etike nuk janë çështje politike zgjidhore, se nuk janë të ngjyrosura me atë petkun politik dhe partijak, por dalin mbi sfondin e politikës kombëtare. Dhe këto argumente mendoj që na çojnë tek një lloj ofrimi të subjekteve tona politike për të zgjedhur zgjidhje, për të vazhduar në radhë parë me vendimin e marrur për 10% e tatimit të produkteve nga Serbia, por në të njëjtën kohë dhe duke qenë shumë serioz në hartimin e platformës të bisedimit me Republikën e Serbisë, sepse për ta përmbyllur këtë proces, pra sepse është botë kuptimi imi që zgjedhjet në momentin aktual nuk na sjellin asnjë risi. Konstelacioni i forcave politike është notor, është pothuajse i ditur dhe nuk besoj që do të ketë ku me di se çfarë ndryshime, dhe këto ndryshime në asnjë mënyrë nuk do të prodhonin ose nuk do të reflektonin asgjë pozitive në procesin para cilit gjendet Kosova. Mendoj se duhet të unifikohemi pozit dhe opozit për të hartuar platformën politike, për të përmbyllur procesin e negocimit dhe për ta konsoliduar dhe për ta hequr çdo dilemë për kontestimin e subjektivitetit juridik ndërkombëtar të Kosovës, dhe në momentin kur të kemi përmbyllur këtë proces, mendoj që do të duhej domosdoshmëri të bartej verdikti i qeverisës tek sovranit, tek qytetarët, të cilët përmes një procesi transparent demokratik do të votonin dhe do të zgjidhin elitën që mendojnë ata që do të qeverisën vitet në vijim. Profesor, nëse rekonsideroni që më tepër po plasohet kjo si një lloj lajmi mediatik për interesat e ndonjë subjekti politik, se sa ka diçka të vërtetë në këtë Unë besoj që do të ishte shumë naive që të kërkohen zgjedhje atëherë kur i konvenon listës serbe, pra t'i bëhet qefi Beogradit. Ne, subjektet politike shqiptare për opozita nuk duhet të bëja aventura politike. Politikanët, partitë politike duhet të shikojnë njëri tjetrin në sy. Çështja e zgjidhjes së problemit të Kosovës nuk është çështje elementare, nuk çështje e thjeshtë, por është çështje që është shekullore, prandaj ata duhet të jenë shumë të matur rreth këtij problemi. Nuk mund listën serbe duhet ta marginalizojnë ashtu ata atë numrat i kanë false, nuk janë numrat vërtet që kanë fituar votë, të falur janë numrat. Dhe nuk duhet ta lënë listën serbe të bëj pazare sa herë që don, ose të çojë Kosovën në zgjedhje sa herë ka dëshirë ajo. Nëse opozita është e aftë të edhe sheh përpara duhet forma tjera, por kurse si ta shfrytëzoj listën serbe dhe besoj që nuk e bën këto, se do të ishte një naivitet i madh politik, edhe është gabim shumë i rëndë. Edhe nuk besoj që ka diçka, nëse bën zgjedhje që sjell diçka të re, nuk shohem diçka të re. Mendoj se kemi pasur, dhe vërtet janë për të përshëndetur deklaratat e disave nga subjektet tona opozitare që nuk do të baheshin mbajtëse të pozicionit të listës serbe, sepse vërtet nëse do të kishte lëvizje të tilla do të ishte shumë interesante dhe shumë naive. Këtë drejtë. Profesor Hoti, profesor Pajziti, faleminderit shumë që ishit sonte bashkë me ne dhe diskutuam për shumë çështje aktuale dhe të rëndësishme për vetë zhvillimet politike, por edhe për jetën e qytetarëve tonë. Menderqosh, faleminderit. Shikues të nderuar, pra kaq për këtë edicion të emisionit Analizë Dite, ne do të shihemi sërish nesër në të njëjtën kohë. Faleminderit për vëmendje, natën e mirë.